الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज मैं हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की मोहब्बत इलाही से मुतल्लिक कुछ तारीरात पेश करूंगा. Sot do t'ju lexoj disa nga shkrimet e Mesihut të premtuar selam në lidhje me dashurinë ndaj Zotit. Në këto shkrime apo në këtë porosi ai ka parashtruar për kufizimin dhe thelbin e kësaj dashurie pra ndaj Zotit, dhe përveç kësaj ai gjithashtu shpalos sekretet dhe e dashurisë ndaj Zotit, mënyrat për të realizuar atë dhe thelsinë dhe filozofinë e saj. Ai gjithashtu shpreh pritshmërinë e tij nga anëtarët e xhamatit, si dhe që përpjekjesh duhen ushtruar për të arritur këtë dashuri dhe cilat janë ato kushte. Pra, duke marrë parasysh këtë, çdo fragment na kërkon vëmendje dhe përqendrim dhe na shërben si udhërues. Prandaj këto duhen dëgjuar me shumë vëmendje. Zoti na boft për atyre që kuptojnë esencën e kësaj teme të rëndësishme dhe na mundsoft të ecim përpara në dashurinë e Zotit dhe të sjellim ndryshime të ciltra në veten tonë. Mesiu premtuar selam shkruan: dashuria nuk vjen as pak artificialisht apo pre shtirësie. Përkundrazi, ajo është një ndër aftësitë njerëzore apo një ndër ndjesitë njerëzore. Esenca e saj është joshja apo pëlqimi i zemrës ndaj diçkaje dhe tërheqja pas saj. Sikundër vetit më të veçanta të çdo sendi shfaqen dukshëm kur ai mbërin pikën më të lartë të tij, po ashtu edhe cilësitë e dashurisë duken shprehimisht kur ajo arrin pikën më të përsosur e më të përkryer. Allahu i Madhërisht thot: "Wa ushribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim." Domethënë, dashuria e viçit, pra të adhurimit të tij, ishte rënjosur aq thellë në zemrat e tyre sikur ishin qerasur me dashurinë e viçit. Al-Bekare, ajeti 94. Në fakt, nëse dikush e do dikë me gjithë shpirt, atëherë ai sikur e thith apo e ka përdhin atë, pra i përngjan plotësisht moralit dhe sjelljes së tij. Sa më e flakt të jetë kjo dashuri, aq më shumë njeriu tërhiqet pas vetive të dashurit të tij, derisa shëmbullohet me pamjen e tij. Ky është ai mister që njeriu i cili i afrohet Zotit dhe jepet pas dashurisë së tij e përfton prej dritës që rezaton qenia e Zotit, sipas aftësisë së vet, sipas shëmbullimit. Ndërsa ai që ndjek gjurmët e shejtanit gjen atë errësirë të cilën mbërthen shejtani në qenien e tij. I tillë është sekreti i dashurisë. Përvetësimi dhe nënshtrimi ndaj atributeve të Zotit ishin parashtruar në relacion me temën e njohjes. Derisa nuk jemi njohur me të gjitha atributet, s'mund të kapërcejmë gradën e njohjes. Ndërsa njeriu kur hedh hapat më tan njohjes, atëherë ajo është veç dashuri. Dashuria arrin shkallën e përkryerjes kur njeriu përqafon e përvetëson vetitë e Zotit. Pra nuk mjafton vetëm njohuria e atyre vetive, por nevojitet edhe përvetësimi i tyre. Njeriu kur i përngjan vetive të Zotit, atëherë përfiton edhe dritën e Zotit. Pastaj ai shprehet duke thënë: thelbi i dashurisë kërkon domosdoshmërisht se njeriu të pëlqej të gjitha zakonet
vetit dhe shprehit e të dashurit të tij. E pastaj për të kredhur në këtë dashuri, të orvatet me gjithë zemër e shpirt, me qëllim që ta fitoj atë jetë që jeton i dashuri i tij. I dashuri sinqert fundoset në dashurinë e të dashuruarit të tij. Ai shfaqet përmes qenies së të dashuruarit të tij, e nxjerr një imazh të tillë në shpirtin e tij, sikur e ka thithur. Atëherë thuhet se duke u përhumbur pas tij e duke i përshtatur natyrës së tij, njeriu tregon shprehimisht se ai është zhytur thellë në një lidhje të tillë të flakt me të dashurinë e tij. Mandej, duke shkoqitur shkallat e dashurisë së Zotit, Mesihu premtuar alayhis salam thekson: në fakt ky shkrim është bërë si përgjigje ndaj akuzave të priftit Fatih Masih, i cili kishte ngritur disa kritika. Pra, Mesihu premtuar alayhis salam shkruan: ai ka ngojuar se muslimanët as me Zotin nuk shprehin dashurinë pa interes apo të qiltër. Pra, ai ka akuzuar se muslimanët as me Zotin nuk shprehin dashurinë pa interes apo të qiltër. Atyre u është porositur se Zoti është i denjë për dashurinë, fal vetive të tij të pashoqe. Si përgjigje, le të qartësohet se një akuzë e tillë i drejtohet Ungjillit e jo Kuranit, sepse porosia që duhet pasur një dashuri personale me Zotin dhe që duhet adhuruar Zoti nëpërmjet një lidhjeje personale nuk gjendet asgjë kund në Ungjill, ndërsa Kurani është mbushur me mësime të tilla. Kurani shprehet qartësisht se fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Domethënë, kujtoni Allahun ashtu siç i kujtoni prindrit tuaj, madje më tepër se kaq. Al-Bekare ajeti 201. Vetia e besimtarëve është se ata e duan Zotin më shumë se gjithçka. Pra, një dashuri të tillë nuk kanë as me baban, as me nanën, as me të dashurit të tyre e as me vetveten. Al-Bekare ajeti 166. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينة في قلوبكم وزينه في قلوبكم. Zoti disave prej jush u ka bërë të pëlqyeshme besimin dhe ju ka zbukuruar atë në zemrat tuaja. Al-Hujurat ajeti 8. Pastaj ai porosit: Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Pra, ky ajet mbërthen çështjen e të drejtave të Zotit dhe atyre të njerëzit. Arritja më e lartë të këtij ajeti është se Zoti i Madhërisëm në të dyja aspektet i mbron të drejtat njerëzore. Ne tashmë kemi trajtuar aspektin e të drejtave njerëzore. Huzuri sqaron se faktikisht Mesihu premtuar alayhis salam ka trajtuar hollësisht çështjen e të drejtave njerëzore në librin e tij, prej të cilit është marrë ky citat. Megjithatë, aty ku ka ktheluar këtë çështje, ku ka sqaruar këtë çështje, ai shpjegon se dashamirësia e besimtarit duhet të përfshijë edhe mosbesimtarin. E nëse i duhet përkrahje më të madhe, atëherë besimtari nuk duhet të ngurojë për një gjë të tillë. Duke parë veset e tij datë fizike, datë shpirtërore, besimtarit i duhet të sillet dhemshurisht me të. Këtu është përgjigjur mjaftueshëm se si duhet t'i duam mosbesimtarët. Disa persona na kritikojnë se ne pohojmë se dashuri për të gjithë e urrëti për askënd, por si mund të zbatohet kjo porosi në realitet? Atëherë le të dihet se përpjekja për të riformuar sjelljen e mosbesimtarit me dëmshuri dhe për të njëmendësuar nevojat e tij është shpreja e dashurisë ndaj tij. E jo që ti pranosh mendimet e tij për mosbesimi e të përqafosh fenë e tij. Ndërsa dashuria ndaj një besimtari të vërtet nënkupton përvetësimin e vetive të tij fisnike, e nëse gjenden disa veçet në të, atëherë për ta këshilluar atë sipas këndvështrimit fetar. Ndërsa për sa i takon dëmshurisë ndaj njerëzve të thjeshtë, atëherë ajo nënkupton dashurinë ndaj çdo secilit. Kjo dashuri kurse si nuk nënkupton përvetësimin e veseve të
të tjetrit. Të drejtat njerëzore përfshin edhe për t'i ushqyer të varfrit, për t'i liruar sklevërit, për të shluar borxhet e atyre që janë mbytur në to, dhe për t'i ndihmuar ata që janë rënduar nga halet e të tjera. Me që ra fjala për drejtësinë, ajeti në fjalë ndriçon faktin se të drejtat njerëzore nxisin për të shfaqur ihsanin, domethënë mirësi apo favor, që gjendet një shkallë më lartë se drejtësia. Ihsani nënkupton mirësjelljen ndaj gjithë secilit, pa marrë parasysh fen apo rasën e tij. Të tillë janë të drejtat njerëzore, të cilat i shpreh besimtari ndaj njeriu tjetër, duke synuar vetëm pëlqimin e Zotit. Dashuria parsorë gjithnjë takon vetëm Zotit. Mesih premtues selam shkruan në librin e tij Çeshma i Mesihi, ai thotë: ne tani më kemi diskutuar rreth të drejtave njerëzore, ndërsa nga aspekti i të drejtave të Zotit, ky ajet të mban këtë kuptim: Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Bindi ju Zotit duke u përmbajtur drejtësisë, sepse ai të krijoi e të mundsoi që të rritesh dhe i zhvillohesh. Është e drejta e tij, e vetëm ai është i denjë për t'ju nënshtruar. Madje nëse e rrok me mendjen pretësi, atëherë nuk mbetet vetëm çështja e së drejtës, por duhet të nënshtrohesh Zotit duke u udhëhequr nga ndjesia e mirësisë. Zoti është mirëbërës. E mirësitë dhe favoret janë aq shumë sa që as nuk mund të llogariten. Tani dihet se niveli në të cilin njeriu në raport me Zotin i përgjigjet edhe mirësisë dhe favorit të tij është më i lartë se sa ti përmbahet vetëm drejtësisë. Aq më tepër reflektim dhe përsiatje e gjithhershme mbi mirësitë na bën për të përfituar tiparet dhe sjelljen e mirëbërësit. Andaj një ndër përkufizimet e mirësisë përcakton se robi duhet të adhurojë Zotin sikur e vështron, sikur e shef. Ndërsa njeriu i kujtohen mirësitë atëherë kur Zoti i bëhet i dukshëm me praninë e tij, ose thënë ndryshe kur njeriu përsiatet mbi mirësitë e Zotit, atëherë i shfaqet fytyra e mirëbërësit. Pra kur njeriu përsiatet mbi mirësitë e Zotit, atëherë i shfaqet fytyra e mirëbërësit. Kjo e bën njeriu më të ndjeshëm e më mirënjohës ndaj mirësive të Zotit. Prandaj thuhet se mirësia e Zotit është që të adhurosh Zotin sikur e sheh. Adhuruesit e Zotit ndahen në 3 kategori. Së pari ata të cilët për shkak të padukshmërisë dhe dukjes së mjeteve nuk e vështrojnë dot mirësinë e Zotit. Domethënë qenia e Zotit nuk mund të rroket nga syri sikur gjendet mbrapa perdeve, pra është i padukshëm dhe ai nuk e shfaq veten në formën njerëzore. Ndërsa mjetet fizike janë të dukshme dhe njeriu i njeh mjaft mirë, i ndjen dhe i kupton. Kur këto sende apo mjete fizike i shfaqen, atëherë ndjesia që duhet të ekzistojë edhe krijuesi i cili të ketë krijuar ato sende fillon të venitet, pra fillon të zbehet, derisa shuhet krejtësisht dhe njeriu jepet vetëm pas dashurisë së sendeve të dukshme. Pra janë 3 lloje njerëzish dhe së pari janë ata që të parët janë ata që nuk i vështrojnë mirë apo nuk përsiatin mbi mirësitë e Zotit të lartësuar. Dhe arsyeja pse veprojnë në këtë mënyrë është se Zoti qëndron mbrapa perdeve, ndërsa mjetet e tjera janë të dukshme e të kapshme nga shishat njerëzore. Mesih premtues selam vijon duke shkruar: ata nuk kanë as atë ndjenje të fuqishme që shfaqet vrulltas kur njeriu hedh vështrim apo reflekton mbi madhështinë e mirësive. Ajo ndjenje e qiltër dashurie që ngjallet duke reflektuar mbi dhuntitë të jashtëzakonshme të Zotit mirëbërës nuk gjendet tek ata. Ata pohojnë të drejtat e Zotit të lartësuar si krijues vetëm për siptazi. Hudhuri shpjegon se të tillë nuk pranojnë mirësinë e Zotit, por me që në tërësi kanë një farë besimi apo
mëtojnë se janë musliman, andaj i nënshtrohen të drejta së Zotit që u takon si krijesë, sepse janë krijuar nga Zoti. Pastaj ai shkruan, ata kur nuk përqendrohen në ato detaje të favoreve të Zotit, studimi të cilave e sjell figurën e atij mirëbërësit të vërtet mu parasyve. Huzuri shton se ndonë se ata gojarisht betohen se i besojnë Zotit dhe ushqehen me dashurinë e tij, por duke fituar dobi nga çdo lloj mirësie, nuk marrin parasysh mirësitë e Zotit. Përkundrazi përqendrohen vetëm në përfitimet materiale dhe mjetet toksore. Pastaj ai vazhdon më tej duke shkruar, ku qëndron arsyeja e kësaj sjelljeje? Kjo ndodh sepse mbështetja vetëm te mjetet materiale ka veguar syt e tyre e nuk arrin të shohin fytyrën e plotë të krijuesit. Huzuri shpjegon se mjetet e përgjithshme që shfutzon njeriu i vën perde njeriu. Ai nuk mund të shikojë fytyrën e Zotit, fuqia e të cilit vepron mbrapa gjithçkaje. Vazhdon duke cituar mësimin e Premtullah selam, ai thotë, prandaj nuk i jepet shikimi i pastër, pra njeriu nuk i jepet shikimi i pastër që të mund të shikonte hishin e dhuruesit të vërtet. Huzuri shton se dhuruesi i vërtet është Zoti, me lejen e të cilit na jepet çdo gjë. Jeshia e tij nuk shfaqet fizikisht para nesh. Mesihi Premtullah selam vion të shkruaj, ai thot, njohuria e tyre e mangat është e ndotur me mbështetjen e mjeteve materiale. E për këtë arsye, ata nuk arrin të vështrojnë mirësitë të Zotit, madje ndonë se dëshmojnë vetë shfaqjen e mirësive të Zotit. Që qartaziu tregon fytyrën e mirëbërësit, ata prapse vuajnë nga turbullira e njohjes. Kjo vjen sepse në njërin anë mbështesin të përpjekjet dhe mjetet e tyre, ndërsa në anën tjetër pak nga droja dhe shtrëngimi besojnë se Zoti është krijuesi dhe furnizuesi i ynë. Me që Zoti nuk e ngarkon njeriun për te fuqisë e tij, andaj derisa ata nuk ndryshojnë gjendjen e tyre, ai u kërkon që të jenë mirënjohës ndaj të drejtave të Zotit. Madje edhe në ajetin Inna Allaha ya'muru bil 'adl, nga drejtësia nënkuptohet nënshtrimi në varësi të drejtësisë. Pra, ata nuk janë në dijeni të plotë të atributet të Zotit të të krijuarit dhe të furnizuarit, edhe pse ata shprehin këtë gojarisht, andaj edhe Allahu duke parë gjendjen e tyre pavarësisht shkallës së mirënjohjes për tyre nëpërmjet drejtësisë së tij, e konsiderohen këtë të pamjaftueshëm për ta. Ndërsa edhe ata kujtojnë se kanë bërë mjaftueshëm për Zotin. Megjithatë, për tek kësaj njohja njerëzore ka një shkallë tjetër. Kur shikimi i njeriut menjanohet e privohet plotësisht nga mjetet materiale dhe përqendrohet në mirësinë dhe fuqinë e favorit të Zotit. Në këtë shkallë, njeriu heq të gjitha perdet e ndërmjetësimit. Në këtë pikë, të gjitha shprehjet si ara ime prodhoi të kora të bolshme fal vaditjes sime, apo arrita suksesin përmes përpjekjeve të mia, apo ja arriti qëllimit për shkak të dashamirësisë së filanit, apo shpëtova nga shkatrimi i falëndërsimit të filanit, të gjitha shprehjet e tilla i duken të kota, të pakuptimta dhe të rrima. I duket vetëm një qenje, vetëm një fuqi, vetëm një mirëbërës dhe vetëm një dorë. Në këtë nivel njeriu vështron mirësi dhe dhunti të Zotit të lartësuar, me një shikim të pastër që nuk ka asnjë pislëk nga shirku i mjeteve. Një shikim i tillë është aq i pastër dhe i sigurt sa që robi i gjatë adhurimit të Zotit mirëbërës nuk e konsideron të papranishëm, madje sigurisht e pandeh të pranishëm e ndjen praninë e Zotit. Një adhurim i tillë, sipas fjalëve të Kuranit, quhet ihsan, pra mirësia. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka përkufizuar ihsanin pikërisht në këtë menyu, në këtë kuptim, në Buhari dhe Muslim. Shkalla tjetër që i paraprin është itai dhul qurba, domethënë dashamirësia si ajo që u tregohet të afërmve. Në këtë shkallë, kur njeriu i studion mirësitë e Zotit,
për një kohë të gjatë, pa I përzier me ndërmjetimin e mjeteve, dhe I adhuron Zotin duke konsideruar të pranishëm dhe mirëbërës të drejt për drejt, atëherë që rezultati këtij mendimi dhe kësaj përshtatjeje do t'i ngjallet një dashuri personale me Zotin e lartësuar, sepse shikimi dhe reflektimi I vazhdueshëm I mirësive domosdoshmërisht shkaktojnë këto ndjesi në zemrën e robit mirënjohës. Robi dalë nga dalë pushtohet nga dashuria personale ndaj atij personi, mirësitë dhe favoret e panumërta të cilit kishin mbërthyer qenien e tij. Në këtë rast, ai nuk e adhuron vetëm fal mirësive apo favoreve të tij, por dashuria e tij personale rrëmben gjithë zemrën, njësoj sikur një fëmijë e do nënën e tij. Në këtë shkallë njeriu duke adhuruar Zotin jo vetëm që e sheh atë, por ndjen edhe kënaqësi e ëndje si të dashurit të sinqert. Dhe atëherë I shuhen të gjitha interesat vetjake dhe zëfill një dashuri personale. Kjo është ajo shkallë të cilën Zoti ka përkufizuar si Itaj Dhil Qurba, domethënë dashuria si ajo që u tregohet të afërmve. Zoti ka lënë gjurmët e këtij niveli edhe në ajetin Fadhkurullaha ka dhikrikum abaakum o ashadda dhikra. Pra kjo është shpjegimi I ajetit Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Këtu Zoti ka shpërfaqur të trija shkallët e njohjes njerëzore, ndërsa shkallën e tretë I ka cilësuar si stacion I dashurisë personale. Në këtë nivel I marrin fund të gjitha interesat personale, ndërsa zemra mbushet me dashuri, ashtu siç një shishe mbushet me parfum. Madje edhe ajeti wa minan nasi man yashri nafsuhu ibtigha'a mardatillahi wallahu raufun bil ibad. Domethënë ka njerëz që e fillojnë vetën duke synuar pëlqimin e Allahut dhe Allahu është shumë I dhëmshur ndaj robërve të tij. El-Bekare ajeti 208. Madje mandeja I thot bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Domethënë të shpëtuarit janë ata që I dorëzojnë veten Zotit dhe adhurojnë duke menduar për mirësinë e tij, ashtu sikur e shohin me syt. Të tillë fitojnë shpërblim prej Zotit dhe ata nuk kanë as frikë as pikëllim. Pra qëllimi I tyre kryesor është vetëm Zoti dhe pëlqimi I tij. Dhe shpërblimi I tyre janë dhuntit që gjenden pranë Zotit. Pastaj në një vend tjetër I thekson ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Domethënë besimtarët janë ata që I ushqejnë të varfrit, jetimët dhe të zënët robë në luftë fal dashurisë ndaj Zotit. Ata thonë se ne nuk I ushqejmë as për shpërblim e as për mirënjohje e as për ndonjë qëllim tjetër. I vetmi qëllimi junë është pëlqimi I Zotit. Surja Al-Insan ajeti 9 dhe 10. Të gjitha këto ajete na tregojnë shprehimisht se shkalla më e lartë e adhurimit të Zotit dhe veprave fisnike është që dëshira për të fituar dashurinë dhe pëlqimin e Zotit të burojë nga një shpirt I sinqert. Zoti I lartësuar ka quajtur këtë fe si Islam, me qëllim që njeriu të mos adhurojë Zotin vetëm nga interesat personale, por nga një ndjenje e fuqishme natyrore. Sepse Islami nënkupton braktisjen e të gjitha interesave të ulta dhe për të pajtuar plotësisht me dëshirën e Zotit. Përveç Islamit nuk ka asnjë fe tjetër që synon këto objektiva. Sigurisht për të shfaqur mëshirën e tij, Zoti u ka premtuar besimtarëve lloj shpërblimesh, por ata besimtarë që synojnë të arrijnë shkallët më të larta, Zoti I porosit për të adhuruar nga dashuria e tyre personale. Pra adhurimi I vërtet është ai që realizohet nga dashuria e sinqert personale e jo për ndonjë interes tjetër. Duke shkaqur tiparet e dashurisë së sinqert, Mesih premtues selam shkruan: dashuria është një ndjenjë e çuditshme. Zjarri I tij e përpin zjarrin e mëkatit dhe e zhurit më flakët e ligsisë. Dashuria së sinqertë dhe të përsosur kurrë nuk I bashkohet ndëshkimi.
Madje një ndër tiparet e dashurisë së sinqertë që ngulitet thellë në natyrën e njeriu është se ai i friksohet shumë ndarjes për të dashurisë të tij. Ai e konsideron veten të shkatruar vetëm për një arsye koti dhe kundërshtimin e të dashurit e quan zeher për veten. Ai përpolitet për të takuar të dashurinë e tij, ndërsa hidhërimi i largësisë e brengos aq shumë sa që gjithçka merr fund për të. Kështu që ai nuk i quan gjunahe vetëm ato që konsideron populli, pra mos vrisni, mos i merrni gjakun askujt, mos përdhunoni, mos vidhni, mos jepni dëshmi të rreme. Por ai e konsideron si shkelje të rënd edhe një pakujdesi apo prirje që e shpihen njeriu nga Zoti drejt dikujt tjetër. Prandaj kërkimi të falurit prej Zotit është cilja e tij më e shpeshtë, me që natyra e tij nuk e lejon as edhe për një qast që të ndahet nga Zoti i Madhërisëm. Prandaj sipas natyrës njerëzore, nëse shfaq pakujdesi, qoftë edhe sa një grind, ai konsideron si një shkelje të rënd sa një mal. Kjo është arsyeja pse njerëzit që mbajnë lidhje të qiltër e të përsosur me Zotin angazhohen gjithnjë në kërkimin e të falurit. Me që dashuria e sinqertë kërkon që të dashurit ti mos prishet qefi në asnjë mënyrë, dhe nga se ai ka një lloj etje për të kënaqur Zotin, prandaj edhe nëse i drejtohet Zoti se unë jam kënaqur prej teje, pra edhe nëse i drejtohet Zoti drejtohet atij se unë jam kënaqur prej teje, ai prap nuk ndalet me kaq. Pra ashtu sikur i dehuri gjithmonë pas gotës së parë kërkon sërish, po ashtu edhe dashuria gufon brenda tij dhe kërkon për të fituar sa më shumë dashurinë e Zotit. Huzuri shpjegon se ndonse Zoti t'i ketë premtuar robit se ai është i kënaqur prej tij, robi nuk duhet të pushojë se vepruari. Madje pëlqimi i Zotit duhet të shtyjë atë për të shtuar adhurimet dhe të falurit prej Zotit. Mesihu premtues shkruan: fuqia e dashurisë i jep shtytje dhe edhe të falurit prej Zotit. Madje për këtë arsye, ata që nënshtrohen Zotit besnikërisht, të kërkuarit falje prej tij e kthejnë si një angazhim që e bëjnë në çdo çast e çdo moment. Tipari më i shquar i njeriu të sinqert është që ai i qëndron besnik istikfarit. Kuptimi i saktë i istikfarit është që njeriu t'i lutet Zotit për ndihmë kundrejt çdo lajthitje apo faji të mundshëm që mund të shfaqet nga njeriu fal dobësive të natyrës njerëzore, me qëllim që mëshira e Zotit të parandalojë një gjë të tillë. Dhe kjo dobësi të mbetet e fshehur dhe e mbuluar. Pastaj kuptimi i istikfarit u zgjerua për njerëz të zakonshëm dhe u shtua edhe ky element që çfarëdo lajthitje apo gabimi të shfaqet nga njeriu përmes istikfarit, Zoti të mbrojë nga pasojat dhe ndikimet e tyre negative në këtë botë si dhe në ahiret. Dashuria me Zotin lartësuar është burimi i shpëtimit të vërtetë, e cila e tërheq mëshirën e Zotit përmes përullësisë, ngashërimit dhe të kërkuarit falje. Kur njeriu e ngrej dashurinë e tij në shkallën më të lartë dhe me fllakat e zjarrit të dashurisë e shkrumbon ndjenjat e tij vetjake, atëherë dashuria e Zotit të lartësuar godet zemrën e tij si një flak të vrullshme. Ajo i nxjerr qelbësirat e jetës së tij të ndyra. Ajo i nxjerr qelbësirat e jetës së tij të ndyr dhe jep shpirtit të tij ngjyrën e qiltërsisë së Zotit të gjallë e të përjetshëm. Madje i jepet pak pjesë nga të gjitha atributet e Zotit. Atëherë ai bëhet pasqyra e shfaqjes së fuqive të Zotit. Të gjitha çështjet që janë të fshehura e të panjohura në thesarin e amshueshëm të Zotit shfaqen në botë përmes tij. Kjo sepse Zoti i cili e krijoi nuk është koprac. Madje bekimet e tij janë të përhershme dhe emrat e atributeve të tij nuk shfuqizohen as për një çast. Pastaj duke shkëlqitur se largimi i mëkateve dhe përmbushja e veprave të mira nuk mund të arrihet përveç dashurisë së Zotit. Ai thekson: mëkati është një helm i cili zë fill kur njeriu privohet e mënjanohet nga dashuria e përflak dhe përmendja e përzemër të Zotit dhe largohet nga nështrimi i tij.
ashtu sikur një pemë e tillë, ashtu sikur një pemë e cila shkulet nga toka dhe nuk arrin të thith ujin, atëherë dal nga dal ajo fillon të venitet e të thahet dhe humbet njomsin. E tillë është gjendja e atij njeriu, zemra e të cilit është e zbrazur nga dashuria e Zotit, njësoj si thatësia. Këtë e mbërthen mëkati. Sipas ligjit të Zotit, dërmani i kësaj thatësie mund të gjendet në 3 mënyra. E para është dashuria. E dyta është istikfari, që do të thotë dëshira për të ndaluar e për të mbuluar diçka. Sepse derisa rënjet e pemës janë ngulitur thellë në dhe, atëherë ajo është e denjë për të rigjallëruar. Mjeti i tretë i shërimit është pendesa, do me thënë përveç thithjes së ujit, jetëdhënës, kthimi drejt Zotit me përullësi dhe modesti, afrimi pranë Tij dhe shpëtimi i vetes nga perdhja hirënd me anë të veprave fisnike. Pra, për largimin e perdhjes së mëkateve nevojiten veprat e mira. Pastaj për sa i takon çështjes së veprave të mira, para disa muajsh apo pa disa javësh kam trajtuar këtë temë në fjalimet e xhumas. Se veprat e mira, të cilat e largojnë këtë perde, mund të realizohen vetëm nëpërmjet forcës së vullnetit, forcës së njohurisë dhe fuqisë së zbatimit. Vetëm kështu mund të hiqet kjo perde dhe njeriu mund të arrijë të bëjë këto vepra dhe të kapusë zinxhirin e lehtësisë. Pendesa nuk është një shprehje gojore. Përkundrazi, dobia e saj lidhet të ngushtë me veprat fisnike. Huzuri shton këtu se për pendesën nuk nevojitet vetëm një shprehje gojore, por ajo do të konsiderohet e tillë nëse bashkë me të krijohen edhe veprat fisnike. Pra Mesih premtues shkruan, pendesa nuk është një shprehje gojore, përkundrazi dobia e saj lidhet të ngushtë me veprat fisnike. Të gjitha veprat e mira janë në shërbim të përkryerjes së pendesës, të përmbushjes së pendesës, sepse qëllimi i tyre kryesor është që të afrohemi pranë Zotit. Edhe lutja është pendesë, sepse nëpërmjet saj kërkojmë afrimin e Zotit. Andaj edhe Zoti duke krijuar jetën e njeriu e quajti ruh, do me thënë shpirt, sepse qetësia dhe prehja e tij reale gjenden në pranimin e Zotit dhe në besnikëri dhe në nështrimin ndaj tij. Dhe e quajti nefs, pra shpirtin e njeriu e quajti nefs, sepse ai bashkohet dhe njësohet me Zotin. Huzuri shton se jeta njeriut u quajt ruh, sepse njeriu shijon kënaqësi dhe preje nëpërmjet dashurisë ndaj Zotit, ndërsa e quajti nefs, sepse ka aftësi për t'u bashkuar Zotit. Pra, Mesih premtues selam ka parashtruar këtë pikë, se Zoti duke krijuar jetën e njeriut e quajti ruh, sepse kënaqësia dhe qetësia e tij reale gjendeshin vetëm në dashurinë dhe bindjen e Zotit. Qetësia shpirtërore arrihet nëpërmjet përkushtimit dhe flimit të njeriu në përmbushjen e porosive të Zotit dhe në besnikëri ndaj tij. Mesih premtues shkruan, besnikëria ndaj Zotit të ngjan në saj peme, rënjet e së cilës janë ngulitur thellë në tokë. E tillë është gjeneti i njeriut. Ashtu sikur pema thith ujin nga toka dhe e shpërndan atë brenda trungut, brenda vetes, si dhe nxjerr jashtë gazra helmuese, po ashtu dhe zemra e njeriut fiton fuqi duke thithur ujin e dashurisë së Zotit. Dhe kështu arrin fuqi për të nxjerrë jashtë elementet dëmtues prej tij dhe i flakron ato me një lehtësi të madhe. Duke u bashkuar me Zotin, ai zhvillohet e rritet, lullzohet, hieshohet dhe mbushet me fruta. Ndërsa ai që nuk i qëndron besnik Zotit nuk arrin ta tërheqë atë ujë i cili t'i jepte rritje dhe progres. Andaj venitet dhe thahet dita ditës, derisa i bien të gjitha gjethet dhe i mbeten vetëm ca degë të thata e të shëmtuara. Pra, me që
thatësia dhe fishkja e mëkatit vjen nga shkëputja, andaj edhe ilaçi kundër tharjes është bashkimi i qëndrueshëm. Huzuri shpjegon se nëse ju krijoni lidhje të fortë me Allahun e Madhërisëm, vetëm atëherë mund të eliminoni këtë tharje. Ndryshe njeriu shpirtërisht përfundon si pema e thatë. Mësiu për të shkruan, edhe ligji i natyrës mbështet këtë, ndërsa Allahu xhalla shanhu shpërfaq këtë mësim: ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Do më thënë, ti shpirti qetësuar për Zotit, kthehu te Zoti yt, që ai të kënaqet prej teje dhe ti të kënaqesh prej tij, dhe hyr në mes të robërve të mi dhe hyr në xhenetin tim. Al-Fajr, ajeti 28 deri në ajetin 30. Dërmani i vetëm kundër gjunahut është dashuria dhe besnikëria ndaj Zotit. Prandaj të gjitha ato vepra që burojnë nga dashuria dhe besnikëria shuajnë flakët e mëkatit, sepse njeriu duke realizuar veprat fesnike për hir të Zotit e përmbush dashurinë e tij. Pranimi i Zotit dhe besimi ndaj tij, duke dhënë e përsi mbi çdo gjë tjetër, madje edhe mbi jetën e tij, është shkalla e parë e dashurisë, e cila i ngjan në asaj gjendje të pemës kur ajo mbyllet në tokë. Shkalla e dytë është të kërkuarit falje, që nënkupton se robi duke shkëputur nga Zoti të mos zbulohet para botës. Kjo shkallë i ngjan në asaj gjendje të pemës kur ajo ngulit fort rënjet e saj në tokë. Shkalla e tretë është pendesa, e cila i përngjan në asaj gjendje kur pema duke ofruar rënjet burimit thith ujin si një fëmijë. Pra esenca e mëkatit është se ai lind kur njeriu i largohet Zotit. Prandaj edhe largimi nga mëkati është kushtzuar me afrimin nga Zoti. Prandaj sa të gabuar janë ata njerëz të cilat e quajnë vetflijimin e një robi si ilaç dhe zgjidhje për gjunahet e tyre. Duke përcaktuar mjetin për afrimin e Zotit, Mesih premtues selam shkruan: Kurani famlart parashtron atë mësim përmes përmbushjes së të cilit njeriu fiton takimin me Zotin po në këtë botë, siç shprehet Zoti në Kur'an: فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Domethënë ai që shpreson për të takuar Zotin në këtë botë, për atë Zot të vërtetë të dashur, atëherë duhet të bëjë vepra të mira që nuk ka asnjë ndyrësi apo shtrembërim. Domethënë veprat e tij të mos bëhen për të reklamuar e as ti molepsin me mendjemasi se jam i till apo këtill. Ato vepra nuk duhet të jenë të mangëta e as të cunguara. Nuk duhet të kenë asnjë përzierje që i kundërvihet dashurisë së Zotit. Përkundrazi, ato duhet të jenë të mbushur me sinqeritet dhe besnikëri. Njeriu i tillë duhet të shmanget çdo lloj shirku, pra ti mos bëj shok askënd në të adhuruarit të Allahut, as diellin, as hënën, as yjet, as erën, as zjarin, as ujin, as gjithçka tjetër të kësaj bote. Madje as mjeteve të kësaj bote nuk u duhen dhënë përsi as të mbështetemi te ato sikur të jenë partner të Zotit. Por pos kësaj nuk duhet t'i besojmë vetëm forcës dhe përpjekjeve tona, sepse edhe kjo bën pjesë në llojet e shirkut. Ne ndonse mund të kemi bërë të gjitha përpjekjet tona, por le të mendojmë sikur nuk kemi bërë asgjë. Nuk duhet të mburremi për njohurinë tonë e as të krenohemi për veprat tona. Përkundrazi, me të vërtetë duhet të konsiderojmë veten si ignorant apo të ngacët, dhe shpirti i njeriu të gjunjëzohet gjithnjë Zotit, e të tërhiqen bekimet e tij me anë të lutjes. Le të përngjajmë atij personi i cili është shumë i etur, por është i sunguar, pra pa duar e këmbë. Para tij shfaqet një burim me ujë të pastër e të ëmbël. Ai me mundime të mëdha e shpuri veten deri te burimi dhe vuri buzët e ujit dhe nuk i ndahet derisa ngopet plotësisht.
Pastaj duke shpjeguar kushtet e dashurisë së Zotit, ai shkruan: Nëse mësoni se keni ndjenjat e dashurisë sikur i njihet të dashurit të vërtet, dhe ashtu siç në hidhërimin e ndarjes atij nuk i shkon mendje as për të ngrënë as për të pirë, nëse edhe ju kridheni në një dashuri të tillë ku ju humbet fare vetja juaj, atëherë në një gjendje të tillë edhe nëse njeriu jep shpirt, prapse prapa i mbetet me fat. Neve na interesohet dashuria e besnikëria, nuk na tërheqin as vizionet e as shpalljet. Shikoni ashtu si kundër një pianet spi got pas gote dhe kënaqet për tyre, edhe ju duhet të deheni nga dashuria e Zotit të lartësuar. Ashtu sikur ai nuk ngopet asnjëherë edhe ju mos u ngini në dashurinë tuaj. Derisa njeriu nuk e ndjen vet se ka rrokur të shkallë dashurie, deri atëherë nuk duhet të tërhiqet, dhe të vazhdojë të hedh hapat përpara, dhe të mos ndajë gotën e dashurisë nga buzët për asnjë çast. Bëhuni të përhumbur, të brengosur dhe mirakli pas kësaj dashurie. Nëse nuk keni arritur këtë nivel, atëherë s'keni arritur hiç. Dashuria duhet të jetë e tillë saqë përballë dashurisë së Zotit të mos merakoseni hiç për asgjë. Pastaj ai shkruan: Dashuria sinqert realizohet atëherë kur robi mbetet tërësisht i kënaqur nga Zoti dhe nuk i mbetet asnjë ankesë apo pakënaqësi. Derisa robi nuk ka arritur të shkallë dashurie, besimi i tij mbetet i rrezikuar. Ndërsa kur dashuria e tij kalon në këtë shkallë, atëherë vjen në mbrojtje nga sulmet e shejtanit. Duhet të arrini këtë dashuri me anë të lutjes. Derisa njeriu nuk gjendet në këtë shkallë, ai është mposhtur nga nefsi amara, pra nefsi i tij që e nxit për të keqen dhe i mbërthyer nga kthjetrat e tij. Proverbi popullor në gjuhën Punjabi referohet pikërisht kësaj gjendje: e jaha mitha agla kine ditha. Domethënë kjo botë është e ëmbël, ndërsa botën tjetër kush e ka parë? Val, a vjen apo jo? Njerëzit e tillë gjenden në një situatë të jetë rrezikshme, ndërsa ata që gjenden në shkallën e lavamës, në një çast bëhen të shenjtë, ndërsa në çastin tjetër kthehen në shejtan. Lavama është ajo gjendje e njeriu kur nefsi i tij e qorton veten për çdo vepër të keqe e të padrejtpeshuar. Ata nuk kanë gjendje të qëndrueshme, sepse fillojnë luftë me nefsin e tyre dhe herë mposhten për e tyre. Megjithatë, këta lloj njerëzish ndodhen në një gjendje të lavdishme, sepse realizojnë edhe veprat fisnike dhe i druajnë Zotit. Megjithatë, ata që gjenden në shkallën e nefsit mutmainna, domethënë nefsi i qetësuar, janë triumfues dhe nga dënimtar. Ata ka përsejnë të gjitha rreziqet dhe frikët dhe mbrijnë në vatrat e paqes dhe ndodhen atë gjendje patësore, pra në Darul-Aman, saqë edhe shejtani nuk i prek dot. Mesiu premtuar selam përshkruan shkallën e dashurisë ndaj Zotit duke shkruar: Mënyra e besimtarit i ngjan amatorit. Ai është i sinqert në dashurinë e tij dhe shpreh besnikërinë më të përkryer, dashurinë dhe pasionin për hir të Zotit, dhe i qëndron besnik me përullësi, fisnikëri dhe këmbëngulje. Ai nuk i ndjen asnjë kënaqësi në dëfrimet e kësaj bote. Shpirti i tij ushqehet nga kjo dashuri e ai nuk shqetësohet as pak duke parë shpërfylljen e të dashurit. Ndonë se sheh heshtje dhe mospërfyllje, ai prap nuk humb shpresë. Përkundrazi hedh hapa përpara dhe vetëm shton dhimbjet dhe pikëllimet e tij. Prania e këtyre dy elementeve është e rëndësishme, pra besimtari të kridhet plotësisht në dashurinë e Zotit. Kjo dashuri të gjendet në shkallën më të përkryer, pra ai të jetë të mbushur me pasion të vërtet e me qëndrueshmëri në betimin e dashurisë, saqë asnjë fatkeqësi nuk e shkakton lëkundje apo luhatje, ndonse gjen mospërfyllje apo heshtje nga i dashurit tij. Duhet të ketë dy lloje dhimbjesh: së pari dhimbja e dashurisë së Zotit dhe së dyti dhimbja që shkaktohet nga dashamirësia për fatkeqësinë e dikujt tjetër.
e ai merakosit për t'i ofruar ndonjë ndihmë. अपने माशूक यानी खुदा के लिए Porulësia, कामिल इखलास, dhimbja मोहब्बत और dhe जान qëndrueshmëria që i ngjallen njeriu nëpërmjet dashurisë së Zotit e lartësojnë njeriu nga shkalla njerëzore dhe e shpihen në hijen hyjnore, के लिए लज्जत नहीं derisa njeriu nuk e çon përjetimin e dhimbjes dhe dashurinë e tij deri në atë cak ku lirohet nga vartësia e zotave të tjerë, ai mbetet i rrethuar nga rreziqet. कभी हिम्मत नहीं Shpëtimi i njeriut nga këto rreziqe është i pamundur, और दर्द दिल से derisa ai nuk i prish marrëdhëniet me të tjerët dhe i përkushtohet vetëm Zotit. Nuk është e lehtë që njeriu të përmbahet pëlqimit të Zotit. I duhet të dhimbset për krijesën e Zotit, ashtu siç dhimbet nëna e dashur me ndjenje të fuqishme dashurie për fëmijët e saj të vegjël. Pra, esenca e besimit में सच्चा जो te një besimtar i vërtet është që t'i largohet zotave कूट कूट के भरी e mjeteve të tjera जिसका dhe कोई सदमा जो dhe i përkushtohet vetëm Zotit dhe të ndiejë keqardhje për krijesën e Zotit. माशूक की तरफ से कभी Mesih Premtues Islam shkruan: खामोशी हो një lidhje e tillë dashurie e qëndrueshme dhe sinqert me Zotin e Madhërisëm mund të vendoset vetëm atëherë kur njihet rreth qenies së tij. और खैर खाई के लिए Bota është katandisur nga dyshime të tilla, shumë kush kanë dalë haptas kundër ekzistencës së Zotit, ndërsa disa ndonë se nuk janë bërë ateist, por u ngjajnë atyre, e prandaj e përtojnë në çështjet fetare. Por të qëruar nga kjo gjendje, ata duhet të luten Zotit, që të shtohet njohuri. Po kështu duhet të rrinë në shoqërinë e besimtarëve të sinqertë, që të shohin shenja të freskëta të fuqisë së Zotit. जब तक Pastaj Zoti do të shtojë njohurinë dhe do të dhurojë urtësinë dhe do t'u forcojë besimin. उस वक्त तक इंसान Kjo është plotësisht e vërtetë se sa më i fortë të jetë besimi mbi qenin e Zotit të lartësuar dhe madhështinë e tij, aq më shumë do të ketë frikë dhe droje prej tij. Ndryshe gjatë periudhës së mospërfiljes, ai fiton guxim për t'i bërë shkeljet. Dashuria ndaj Allahut të lartësuar dhe druajtja prej madhështisë dhe fuqisë së tij janë ato dy elemente që e shkrumbojnë mëkatin. वालदा अपने हाथों Është si ligj që gjërat prej të cilëve njeriu ka frikë, është si ligj që gjëra prej të cilave njeriu ka frikë, ai u shmanget atyre. Për shembull, ai di se zjarri i djeg. Për njeriu di që zjarri i djeg. ताल्लुक कभी और मोहब्बत साफी तब हो सकती है Prandaj ai nuk shti dorën e të. Nëse di se aty është fshehur gjarpëri, ai nuk e shkel atë rrugë. Nëse të kuptojë se helmi i mëkatit e shkatron, atëherë ai i friksohet madhështisë së Zotit. Nëse di se Zoti e urren ligësin dhe dënon ashpër për shkelje të tilla, atëherë si vallë mund të guxojë për të bërë mëkatin? Ai ecën mbi tokë njësoj si i vdekur dhe shpirti i tij gjendet gjithnjë pranë Zotit. ताज़ा निशान देखने लगे Pastaj thotë: फिर वो जिस तरह njeriu kur e asgjëson veten në dashurinë e Zotit të lartësuar, atëherë kjo vdekje i jep një jetë të re. Ai nuk po kuptoni se edhe dashuria është zjarri, edhe mëkati është zjarri, ndërsa zjarri i dashurisë së Zotit e përpin zjarrin e mëkatit dhe ky është thelbi i shpëtimit. पर दुलेर होगा Pastaj duke drejtuar antarëve të xhamatit ai këshillon: दूध का रोग Zoti jo thjesht ऐसी चीजें हैं जिनसे गुनाह por për mrekulli e shpëton besimtarin e devotshëm. Çdo dinak apo ignorant mund të pretendojë se është i devotshëm, por devotshmi është vetëm ai i cili mbështetet nga mrekullitë e Zotit. Çdo kush mund të pohojë se e do Zotin, por vetëm ai e do Zotin, besnikëria e të cilit vërtetohet nga qielli. Çdo secili deklaron se feja e tij është e vërtetë, por feja e vërtetë është vetëm e atij, i cili ndriçohet po në këtë botë. Çdo kush shprehet se do ta shpëtojë, por vetëm ai i qëndron fjala se cili shikon shenjat e shpëtimit po në këtë botë. Andaj mundohuni për të fituar dashurinë e Zotit që të ruheni nga çdo lloj fatkeqësie. तो वही मोहब्बत की मौत Pastaj dua t'ju parashtroj një shembull se si Mesiu Premtues Selam këshillonte antarët e xhamatit. Ai shkruan: बस ये आग जो मोहब्बत sa i pamend është njeriu गुनाह की आग को që ende nuk ka kuptuar se ai ka një Zot i cili është i plotfuqishëm mbi çdo gjë. Para sa jon është Zoti ynë. Shijet tona më të larta gjenden në Zotin ton, sepse ne e pam atë dhe çdo lloj bukurie e gjetëm në të.
Kjo pasuri është me vlerë të marrësh nëse e gjen duke dhënë edhe jetën. Dhe kjo rubin është me vlerë të blesh edhe sikur të kushtojë saj gjithë qenia jote. O të humbur, vraponi drejt këtij burimi se kjo do t'ju shuaj etjen tuaj. Kjo është burimi i jetës që do t'ju shpëtojë. Që të bëj unë, si mund të kthej në zemrat e njerëzve këtë lajm të gëzuar? Me që daulle ti njoftoj njerëzit se kjo është Zoti juaj, dhe me që ilaçe tu akuroj veshët që ata të fillojnë të dëgjojnë. Nëse ju bëheni të Zotit, atëherë të dini se edhe Zoti është juaj. Ju do të jeni në gjumë, ndërsa ai do të jetë vigjilent për ju. Ju do të jeni të pakujdesshëm ndaj armikut, ndërsa ai do të vazhdojë dhe do të shkatrojë intrigën e tij. Ju ende nuk dini se çfarë fuqit ka Zoti juaj. Po të kishit ditur, atëherë nuk do t'ju vinte kur ajo ditë kur do të kishit pikëlluar për këtë dunja. Njeriu që posedon një thesar të tërë, aval mund të merakoset për humbjen e një qindarke, apo qan ulërin ze gati vdes për të. Po të kishit zbuluar këtë visar, se Zoti do të kujdeset për ju përballë çdo nevojë, atëherë aval do të jepeshit pas kësaj bote. Zoti është një thesar i dashur, andaj vlerësojeni, sepse ai është mbështetësi juaj në çdo hap. Patë ju jeni hiq dhe mjetet dhe planet tuaj janë asgjë. Mos imitoni popujt e tjerë, të cilat janë dhënë plotësisht pas mjeteve. Ashtu si kur gjarë pri ushqehet nga dheu, edhe ata kanë ngrënë dheun e mjeteve të poshtra. Pra ashtu si kur huta dhe qend e egër jetojnë me ngordhësirat, edhe këta hëngrën mishin e ngordur, u mënjanuan nga Zoti, u përkulen dhe adhuruan njerëzit. Hëngrën mishin e derit, konsumuan pijet alkolike si ujë, dhe anuan aq shumë mbi mjetet fizike, sa që pushuan se kërkuar i falje për Zotit. Shpirti hynor doli nga trupi i tyre, ashtu si kur plumbi fluturon nga qerdhja e tij. Ata vuajnë nga lebra e adhurimit të botës, e cila ka coptuar të gjitha organet e tyre të brendshme. Andaj friksojuni kësaj sëmundje. Pastaj e shkruan: përpiquni shumë për ta njohur këtë Zot, sepse njohja e tij është shpëtim, e takimi i tij është udhëzim. Ai Zot i shfaqet vetëm atij që kërkon me dëlirsinë e shpirtit dhe dashurinë. Ai i shpërfaqet vetëm atij që i përkushtohet. Zemrat e qiltra janë froni për të, ndërsa gjuhat që privohen nga gënjeshtra, sharjet dhe gojosjet janë vatrat e zbritjes së shpalljes. Kushdo që flijohet për pëlqimin e tij, bëhet shëmbëltyra e fuqisë së tij të mrekullueshme. Allah na mundsoft të arrijmë këto nivele, e të cilat Mesihu Premtues selam dëshiron të na gjejë. Allah na mundsoft që të nënshtrohemi vetëm atij përulësisht dhe e duam vetëm atë, dhe qëllimin e arritjes së dashurisë së tij, të bëhet pjesë e jetës sonë dhe të bëhemi banor të xhenetit të pëlqimit të tij. Amin. Allahumma amin. और मोहब्बत से उसको ढूंढता है, वो उसी पर तजल्ली फरमाता है जो उसी का हो जाता है. वो दिल जो पाक हैं वो उसका तख्तगाह है, और वो जुबानें जो झूठ और गाली और यावा गोई से मुनज़्ज़ह हैं, पाक हैं, वो उसकी वही की जगह हैं. और हर एक जो उसकी रज़ा में फना होता है उसकी एजाज़ी कुदरत का मज़हर हो जाता है. अल्लाह ताला हमें उन मायारों को हासिल करने की तौफीक अता फरमाए जिन पर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम हमें देखना चाहते हैं. अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम खालिस होकर अल्लाह ताला की तरफ झुकने वाले और उससे मोहब्बत करने वाले हों, और उसकी मोहब्बत हासिल करके अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाने वाले हों, और उसकी रज़ा की जन्नतों में जाने वाले हों. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر